Unë për jënë mbetë një për kota Dioni, kështu për marma shkurti, edhe atyre jena kujdesu na, mas jëmë këtu për Shqipënisone, jëmë jënë koha druhe, edhe jëna interesu për tu, ato të nëshë jënë rritë, jënë shkollu, jënë martu, jënë asi, kretë. Do të kanë qenë 6 vojzë, a? 6 vojzë, kretë jetime, edhe jënë jetën e vetë sëtë. Shumë bukura marrë. Ke kontakte me to? Takuhe shpesh me to? Po, krejtë. Ato këtu janë Kosovë, janë shtetet jashme, mirë po ato, dhe bëthon, të din nerën, të din respektin, të din ato, se e din që është bukur shtirë, fëmijën, kër e lenona, nuk du me hima thellë, se unë jënë pak edhe i nazinë, në disa rase, me lenë fëmijën, përshkët për marrë burin tjetër, për lindje fëmijë tjera, për lenë 6 fëmijë, unë s'kësha mujtë. Edhe unë e konë fëmijë më temë, po nësë këmë në me morë tjetër gru, me linë tjetër fëmijë, këta dionë, për për rritë këto mjaftë, që tonë, du me qitë në dritë, e mësë me hjekë. Në fakt, këtu dhe desha me kalu, zotëri Hyseni, ju u martuat me një grua që dashuruat aso kohë, e cila fatkecisht vdeqë në moshë shumë të re. Ju la një djalë të sapu lindur, apo jo? Cilat ishën përjetimet asaj kohë? Unë edhe në fillim, thashu bukër shtire. Kam që është me thonë emocioni shumë të rana. Veshtirë është kër një fëmi, kër nona i desë fëmivët e mbetet fëmivë, veshtë me babën. Ska kësh kujdeset. Tash, unë të tregu e rosin, po së du me hi ashtë të thellë, ashtë të si bëse du me ty, dhe me thonë fëmivë mbet, o smu, o qëva të mjeku, o të punë temperaturë, s'kishte me qëka mungë, me qëka mi shqyë, dur të kush mi shqyë, artificialisë nuk mungë në dy, o marvesh, dur një heroinë. Muj me thonë si kur shëtë Galica i hërinë të në Kosovare, që i ndimoj atë e fëmisë du më hinë detale, i ndimoj 1 vjetë i ndimoj, e shpetoj, edhe letëmetet anonime për gjithmonë, se aja mundë me thonë se nëse shkojnë në fejë muslimone, aja mundë të me konë si Hazret e Fatime që i ka ndimoj një fëmivë të ka shpetuhe jetë më smelë. Do të doli një zonë që e ndimoj gjallin të mund? Zonë që i ndimoj fëmivë, dhe mërë me menti që dhe me thonë aja, për muë, për kritë botën, për komën shqiptareve, për kritë në përgjësip, po mërë pasi që të farfeje që i ndimoj e rriti, thuja, që atë fmi, a i rrike. E tash kure lashën e fmi për më shku, lashën djepe, lëshën, shkesha dyur. Po që shërt puna zonja me ndihmu djallin? Aja ishte mbotër medicinale. Aha. Që shme thonë ty, venë që me dhoj injekcionin që e ko temperaturë, s'kishtë temperaturë, po ishte antë fmi. Injekcion, ku nga zonja, pëse së orë, për shka së orë dhe ja? Po zonë, në unë e ka dekë. Fëmijët, fëmija është ondë. Edhe, nuk du më shpreja to. Dërtit e gjujti injekcionin, shkoj atje dhe indibaj. Edhe gji, e mbojti. Edhe mbiti, aje sekreti gjithmonë. Do të dy ditë, djalin ka qenë? Pa ngrën. Që do të të e për mu, për të të e për shdë njëri që e ndi një gjënë to. Edhe romoni shkruhet. A marrëshe, e kom edhe romoni që e kom pregadit për atë të senë në detalja, marrëshe, bashtëm. Se nuk kom jetë. A shumë interesant, kër një fëmi u rrit, u zhvillu talent, vetë shkrun, vetë shkrimtar, a marrëshe, edhe kër vjen puna për mindi mu materialisht atina për një pensionit të enë, u shkollue, një që nërshin, për ne të i kujdes me alo rëbet, me alo aton, këtë adeun, drejtë të hodhë kujdush. Du mi felenderue, du mi felenderue një karrët sjere, femën e gjinisë të nëse gjinisë femënore, e cilë është poete, e cilë thëtë, mësu si isen, ju lutemi, e komë penzionin temë invalidur, pëta që i vlonë, më t'i dhonë që të pore, më t'ndimu materialisht, atë di që të më thonë aja tjetër, karrëcjere, së mund të me jetës, aje për më dimon mu dhe thmivë të emë. Ku a diaspora, ku jo në ata njerëz e tjerë që se ndimoj, ku më shkru, digja, se për emisioni përshkëm, kretë njerëzve që ka jo në Kosovë dhe jashtë të Kosovë, ku më shkru ankesa, kërkesa, përndimin, e një banimi është fjole. Dua të ceko Alir Kastratin e ki dokumentit këtu, që 7 vjetë të e pritë të preptu, prit në renë. Për më ablin një banis, ku më është Halili? Kur kanë? Komuna, u mundu se i ka të mjetit për me ndimu me dhona të mjetit. Po a jo, atë tjerë që diso diaspores kanë që dikush 100, dikush 50, dikush shumë. Faleminderit. Qka duhet këtu? Në këtë emision që për jo thëmë në tyne dhe juve si televizor që jeni. Apeli i jem dhe apeli për juve dhe për të gjithë shqiptarët që ajon humanista. A manet jo lëngë?
dhe se vdes më s'ma leni t'jolin rrug. Bënja një banim, nuk kontrol me maru shtepi, një banis, ton ka pak, që e kom thunën ka një kokrë grun, ditën e bajromit munën me able banesin edhe me thonë që, se yll e ka emnin fmiu, që yll qelsi, ta ka bonga për shemull, kumbi shqiptare, se diaspora, se ku ta dio një krit, po duhet apel. Po ku jetoni momentalisht, zotë Ryuse? Momentalisht, unë jetoj, se kum jetu gjithë kënë jetoj në klin, është një banes që thujet socialit, o mërvesh, është një banes shumë shumë shtonë edhe djali, përskësisht, është aja, se aja ka qenë tjetër ku jo deke, ku ta dio në, për e ju në nuk është, o mërvesh, më përkësisht, se kur në kanë qita ata që kanë pri aty në shpijav që kanë rëdzua ku ta dion a i prënori, atëheri komuna ma ka mundësu një periud, po komuna s'ka që ka banë, se komuna s'ka pora, 5.000 euro i ka më kritori, komuna si kështu kuj halilit që jepë edhe për nëndërtim, që shtoj edhe ti dhe do, o mërvesh, me jabli komuna si shtetë dhe shteti si shtetë, është po s'ka mundësi ma shumë. Kërkoj unë për popullit, për njerëzve të gjithëve që më ndihmuan. Në këtë banis të cilën e përmendët, keni të drejtë të qëndroni deri në një kohë të gjatë, ose për disa vite radhazja, po qështë qëndronë puna? Jo, aja është banis, qështë me thonë ti, sociali, merë, taja, aja është përkësisht. Përkësisht, e ndone kështë përkësisht deri se të bëjmë një halë na. Po, në që moshë është djali? Qka po punën djali? Djali në punën dhe student që tash momentalisht. Okej, dhe të tërë student djali? Student djali. Po, a është duke punu diqka tjetër të pak të nësa me ta në gjithore? Asgje, heqë, ndigja se këtë kumë harru me të spigu ty, që